Rreth 300 qytetarë protestuan para zyrës së kryeministrit Edi Rama. Kërkesat e tyre mbeten të njëjta, ulja e çmimit të naftës dhe gjithë produkteve ushqimore. Në ditën e katërt protesta u bë kombëtare. Thirrjeve për ulje të çmimeve që prej javës shëriten duke rënduar jetesën e përditshme, ju bashkuan edhe qytetarë të ardhur nga rrethe të ndryshme të vendit. Me një numër disa herë më të lartë, bulevardi dëshmorë të kombit u te mbush. Thirrjet për të thënë ndalë rritjes abuzive të çmimeve dhe ndryrjes së qeverisë me paketa financiare për të përballuar krizën e çmimeve u bën nga qytetarët e zakonshëm. Ne kërkojmë hetim! Kërkojmë çmim tavan! Kërkojmë heqje taksash! Kërkojmë thyrje monopolesh! Kërkojmë diversifikim burimesh! Kërkojmë kontrol mbi burime që mos eksportohet nafta ku duhet në përbot. Dhe kërkojmë të aktivizohet një kompani publike e cila konkuron në treg dhe mban kontrol çmimi dhe i shërben qytetarëve direkt. Ne jemi tu dhe nuk do bëjmë pazexhiun për 200 lekë apo 300 lekë. Çmimet e rritura do të vijoni të rriteshin për shkak të çmimit të naftës. Ju i keni dalë për para i krize humanitare. I keni dalë për para. Një mirimi që e parajmëroi kryeministri. Ku është paketa për fermerët? Në podium e improvizuar para zyrës e Edi Ramës, njëri pas tjetrit, nga të rinj, përfaqësues të shoqatave të ndryshme, pensionistë, prindër apo shoqëria civile, u kërkua nga kryeministri të paraprit krizës që përfundon çdo ditë ekonomitë e tyre të brishta familjare. Ti një ajdut kënik! Jo vetëm që është i mashtrues, po di dhe të manipuloj në mënyrën më të mirë të mundshme. Pse? Sepse Shqipëria aprovon 10 fish për banor naft, më shumë se Ukraina që është luft. Shpallja në fletore zyrtarit minimumi dietik, ulja e çmimit të naftës në kuotat para lufte, si që pretendoti. Çdo ushqim i ngritur të rikthehet në kostën e mëparshme. Ka myll lotët, bravo i qof. Po ka hap një lotë tjetër, tu vëm bas me poplin. Që ju jeni pakica dhe ne shumica. Edi Rama shive sot poplin, e ke unë basi me poplin, se nuk them do të kryeministër. Përmendu, qeveris njerëzit dhe jo rjetët sociale. Zgjidh njerëzit e thjesht të vendi, në vend të oligarkve e marrëdhënies e babëzisë të tyre. Ulë çmimin e naftës, po nuk e uli ky. Ky që thashtë e tretit për para se nuk kam si të ndry. Ulë sepse ulë në bursë. Sot në bursë është me 106 dolarë. Protesta kombëtare që ndryshe nga të tjera të zhvilluara po para zyrës së kryeministrit ndodhi një numër disa herë më të madh qytetarësh që protestuan teksa Edi Rama zhvillonte mbledhjen e qeverisë për paketën e rezistencës sociale ndaj pasojave të krizës globale energjetike si dhe të luftës në Ukrainë.